të konata, shpëndaj në sa ma shumë lajmin. Gutu, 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 gutu. Hajde, let's go. Hajde, everybody, nazmi. O, piti. Faleminderit. Shpëndaj në sa ma shumë, oj, ku në të konata. Alia, Sheri, faleminderit. A, me një lule. Hajde, bëni në troj. Tapen, tipen, tapen, tipen. Gutu, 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 bëni lojka, lojka njës. Like, like, like. Alija, Leo 3, më pëllë mëndi. Shka? E zë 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 zë. E në marra gjemë këtë bashkë. Oj, Malzore. Fajnë. A ma fëllë në njona. O, Nazmi, pëllë mëndi. Gutë, gutë, se e këtë dësh. Kujtë shkruaj, të ujtë për dikuna. Gutë, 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 gutë. Jam të shkumë pasenë. Ja, ja, të në natë për në njona. Në nejë, pëllë mëndi. Para nëja, po ku jesë. Po, ama, edhe nëj dit, o, kushtrim, ku je bresës ma prune ato lullën, lullën për bobën. Nimi, ka o zemrën, hajde më rojim, shpon dojnë, ma në ta më të më të më Franko. Këtë bashk. Franko. Hajde më në shkën një abit, ojim. Këtë bashk, o njështë, mosu abit. Këtë para, këtë bashk, këtë bashk, hajde, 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 hajde. Këtë para. Këtë para, këtë bashk. Gjona, faleminderit. Këtë bashk, këtë para. Edhe ti janë kohë në Kosovë, po s'um ke thirë. Ush mori. Edhe unë të kominu. Një shak i jemi. Ej, apo shkoni në i ka, në i sana, në i. Pa e të mëri sene të i me dhejnë, të i athovi në të shkonë pëshim. Po ka dalë se go është jena, unë e kam e si gushti të shkaj. Po e në natë që është të shka. A ne, që kini jo, që pi që një hundë, që po bo është nervës, ha, e që ka ki, ha? Jo, mështë jam nervës, në kushtë ta që jam nervës. Jo, që po tjetë hatri? Po, po mjetë hatri se... Po, shumë brështrajt ishin sene, të kishin shtrejtu. Nashtë ta deja tëra i lirujnë edhe shkujnë. O, e Marzore, unë e kajtë unë e t'i bagjuj. Jo, be jo, për ata. Po hëtë pëse... Ti pa gjumë me kjo, oj Marzore. Ka me konë të zonë që më një njërë që ta. A po shkonë bastonë në janina? Po, i kina shajtë kejtë. A ne mire këni ba, a kini ora shumë me bastonë. Kina potë për e kina argjikët. Ajte mara kejtë bashkë, po e gjemë, o kunet dhe kunata. A i një bektabe. Ajte njezë. Luj moj ti, moj bungurije, hajde shpi në ketë në hije. Ali Marzore, ti shishpe e kalon, atë kena mirë. Mirë, super, jam konë pak dësen në qështë private, ta ne mirë. Super, ishë që. Në nejmë, faleminderit. Alia, në të mirë para nëjë, bësirë, shtiri. Guna, Siri, Jeshel, faleminderit shumë prejtë. Majdi, shpëndojnë e vësë të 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 rullam në midë disë. A ne ka ju në isën të reja, në isën në i risi. Kur të rullam, mërë? Te në vë shkatërim, më dhe pasë. Shpar shkatërim, e? O, e ka kosë djelin krejkët. A i kini shkatëru në i kana? A, e di pulla me zëtës kur delë në përëbër? Pum. A di që nga prej këzogin që të kaqë? Po, një e këvala të saka të. E këtë ka kaqë në graje. Frindes. Hari këtë bashkë. Bon, dojnë. Ta pëndi, pëndi, njës. Ajë, rëfës të asinë dojnë, këtë bashkë. O, mundi, ta zemë. Më mërëtore me... Një, që kështë të thonë? Më mërëtore me shka gili balin që të vizdoj ka? Ja, bështë të të mvizlu. Hajde dhe mundi. Ha, marim për dhikë në dhikë. Nështë asë ljafë janë të mvizlu. Se këtë jam të përdur një krejm. Hajde, një që në të të rëpit. Mundi, hajde mundi, jepi mundi. Kejtë të para. Hajde, mundi.
Hajde një zemër e dy parfime. Hajde 140 pikë, hajde këtë. Hajde o mundi. Këtë bash. Këtë bash. Hajde 140 pikë. Goto, goto njerëz. Zemër o tigër. O shiba, jam të luftë fëtyrën me ufall. Ishe shëndetshme. Një ba? Ja, as djekja. Hajde mërë një që pikë, që më në dikush një zemër. Hajde x dish, jim, x dish. Hajde mërë këtë me likë e shkërna. Mundi të o zemër, me vama pilat gjigantje. Këtë bash. Një mërë është ashtë mundi për një x dish. Një mërë e këtë ka pak mundi. Këtë e para. Hajde mërë, o dhe pak, o. Ha momin. Së në nëzuna. A të nëzuna. O për një mindirit e Adrian. Hajde këtë bash këtë. Hajde mërë. Mundi x dish e ki mundi. Këtë bash. Hajde, këtë bashkë, një mëjë mundi. O, mate qalia, o, tigër, da, zemë. Mundi, hajde mundi. Një mëjë këtë mundi. Hajde, tigër, hajde. Hajde me mundi një. Këtë të para, shkëtë bashkë. Këtë bashkë. Hajde, hajde këtë bashkë. Hajde, hajde, këtë të para, këtë të para. Këtë të para, hajde mundi. Hajde, njërës. Bretim. Këtë së pëllohë të bëni mundin. Kur të pishtoj dine, snaj. Këtë të para, këtë bashkë. Këtë bashkë. Këtë Ani mundi respekte për ta që qimë. Dhe mund njës. O, mundi tej nuk arë gjitë shkur, o, mundi. O, e këzën, ka me të mitë. Ani këtë bashkë njës, këtë bashkë, një mëjnë e mundin. Një mëjnë e mundin, këtë bashkë. Një mëjnë e mundin, këtë bashkë. Këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë. O, mate qalia, vetë mate qalia. Mate qalia, vetë mate qalia. Këtë mundi, të ozimrën. Këtë bashkë, këtë... Këtë njëri qëllim. Këtë e para, këtë e para, këtë e para. Ja, bukështë. Ali shkem për një qëmi lajka, këtë bashkë. Këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë. Këtë e para, këtë e para. E në të shtjim. Hajde, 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 hajde. Hajde shkem për një qëmi lajka, këtë bashkë. Faleminderit, Hedije, qëllim, Adrian. Faleminderit, Hedije, faleminderit. A në e mërëcure të jua, karo shia, jua. Të na karo cunga. Cunga. Të na e di shka të roa? Falimin diri, qëli. E di. Këtë para. Të na guma kire, bi. Mundi, ma guma kire, bi. Këtë bashkë. Këtë falimin diri. A në mirë. Ju kanë gjithu. A di se në portem fare guma savam, karo. Fitë treja, fitë takë. Hej, a kërinë e kohë më të vugël, a i kini morë rrëtën atë din gumen me gju të poshtë livallet. Po, bilin e këshie ka patë me një të posë, shpajnë unë ishtë në mankotër, kër e shtojshë në do me thonë i kënë këshinë. Fëta, vëma. Këtë bashkë, o njerës, ajde, ajde, ajde. Ja, pas të trullon krujen. Kërëja ka mërëzu krujen. Spirionski vëgën. Guma në cisternës është të shna.